Është quajtur mbreti i kokainës. Është akuzuar se ka përmbytur Evropën me kokainë. Është trafikanti që e ktheu Belgjikën në portën hyrëse të drogës në kontinent. Europol e konsideronte atë emisarin më të suksesshëm të krimit ballkanik në Amerikën Latine. U flasim për Dritan Recep'in. Ndoshta shqiptarin më të kërkuar nga shumë vende të botës për një seri krimesh, por mbi të gjitha për trafikun e kokainës nga Amerika Latine në Evropë, që të premten e 10 nëntorit, u tha se u arrestua në Stamboll të Turqisë. Aq i bujshëm u konsiderua ky arrestim edhe nga autoritetet turke, sa që lajmi u dha nga vet ministri i brendshëm, Ali Yerlikaya. Duke treguar rëndësinë e këtij personazhi në botën e errët të trafikut ndërkombëtar të drogës, ministri i brendshëm turk do të deklaronte: Trafikanti Dritan Recep'i, i cili ndiqej ndërkombëtarisht, ka hyrë në vendin tonë nga aeroporti i Istanbulit me pasaportë kolumbiane, i regjistruar në emër të Benjamin Omar Perez Garcia. Por si u arrestua në Istanbul Dritan Recep'i, që ka mbajtur më parë edhe shumë identitete të tjera të rreme, e cilat janë akuzat e ngritura ndaj tij nga Italia dhe Shqipëria që prej kohësh e kishin shpallur atë në kërkim ndërkombëtar. Sipas njoftimit të publikuar nga Ministria e Brendshme Turke, bosi i kompanisë Bello, i njohur ndryshe si lideri ndërkombëtar i transportit të drogës nga Amerika e Jugut në Evropë, u arrestua në kuadër të operacionit Kartel. Që nga Aratisja në vitin 2022 nga një burg në Ekuador, ku ai preu byzylykun e sigurisë që kishte në njërën këmbë, emri i tij është shënuar me kodin e kuq si një nga njerëzit më të kërkuar nga agjencitë ligjzbatuese në disa vende, përfshirë edhe Shqipërinë. Si çupa edhe nga pamjet e ofruara nga Ministria e Brendshme e Turqisë, Dritan Recep'i u arrestua në orët e vona të mbrëmjes së 8 nëntorit nga forcat e shumta operacionale të Drejtorisë së Trafikut të Drogës në Stamboll, të specializuara në luftën kundër drogës. Ai po qëndronte në një rezidencë luksoze në lagjen Beylik Düzu, kur dera e vilës së tij u shkallmua me forcë nga agjentët e antidrogës, kur Recep'i nuk bëri rezistencë. Gjatë kontrollit, policia gjeti edhe armë zjarri dhe municione, si edhe sende me vlerë, të cilat u konfiskuan. Edhe pse në Turqi, Dritan Recep'i do të përballet me ligjin nën akuzën e udhëtimit, falsifikimit të dokumenteve të udhëtimit, si edhe mbajtjes së paligjshme të armëve dhe municioneve, në Shqipëri dhe Itali dosjet janë më voluminoze, të mbushura plotë për plot me akuza shumë fish më të rënda. Në Shqipëri dhe në Itali ka dosje të shumta në ngarkim, duke filluar nga akuzat për vrasje e rrëmbime deri tek trafiku i drogës. Turqia është shprehur e gatshme t'ua dorëzojë Recep'in Italisë apo Shqipërisë, dhe siç tha edhe ministri i Brendshëm i Turqisë, vendi i tij është i gatshëm të pastrojë Turqinë nga trafikantët e helmeve, duke ju referuar kështu drogave të forta. Ne jemi të vendosur të pastrojmë Turqinë nga organizatat kombëtare dhe ndërkombëtare të krimit të organizuar dhe trafikantët e helmeve, tha Ali Yerlikaya. Sipas medias turke, operacioni për kapjen e Dritan Recep'it, i konsideruar si një nga 10 personat më të kërkuar në planet nga Interpoli, u kryen nga forcat e sigurisë turke në bashkëpunim me ato italiane. Në këtë operacion morën pjesë Drejtoria e Degës së Inteligjencës së Policisë së Stambollit, si edhe ekipet e Drejtorisë kundër krimeve narkotike në Stamboll. Policia shqiptare reagoi më njëherë duke thënë se do të niste pa humbur kohë procedurat për ekstradimin e tij. Emri i Recep'it është bërë i njohur ndër vite dhe shpesh shfaqej në mediat e huaja, përfshirë ato më prestigjioze, në kronikat e tyre të zeza. Nga një qeli burgu në Ekuador, Dritan Recep'i koordinonte një rrjet të sofistikuar të krimit ndërkombëtar. Kontrollonte rrjedhën e kokainës nga Amerika e Jugut në Evropë, që nga pika e nisjes e deri tek shpërndarja. Recep'i, që vite më parë quhej Gramoz,
dhe kishte nisur studimet për drejtësi, kërkohet në Shqipëri për zhdukjen e Jan Prengës në 2020-ën. Ngjarje kjo që tronditi jo pak opinionin publik dhe që duket se ai e kishte porositur nga qelia e burgut në Ekuador. Dritar Recepi u dënua me 25 vite burg për vrasjen e dy policëve në Fushkruj, Arben Keqe dhe Durim Kasmi në 1998. Dhe atëherë, u tha se ai ishte vrasës i parë me pagesë në Shqipëri. Pas kësaj ngjarje, u arestua në 2007 në një operacion të forcave speciale në një hotel në qendër të Tiranës dhe u transferua në policinë e Durrësit. Pasi u morën në pyetje nga prokurorët, ai u aratis nga paraburgimi i Durrësit, ndërsa po dilte nga qelia për të bërë fotografit. Me akuzat të reja mbi supe, Dritan Recepi u shpall në kërkim për policia shqiptare, nuk ra në gjurmët e tij derisa në 2013-ën ai u arrestua në Itali. Shqipëria nisi procedurat për ekstradim, por mori si përgjigje njoftimin se i kërkuari nuk gjendej, pasi ishte arratisur nga burgu i Vogheras në Itali, duke prerë me sharr hekurat e qelisë. I shpallur në kërkim tashmë nga dy shtete, Dritan Recepi u vendos në fokus edhe nga Interpoli, i cili nisi gjurmimin e tij dhe arrestoi atë në Spanjë për ta ekstraduar në Belgjik, ku edhe u mbajt në burgun Merksplas. Edhe aty shqiptari i shumë kërkuar, bëri atë që dinte të bënte më mirë. U arratis në drejtim të panjohur, pasi arriti të dalë nga ambientet e burgut, duke kapërcyer murin rrethues. Nga kyçja e sistemit TIMSS rezultoi se Dritan Recepi kishte dalë nga pika e kalimit kufitar Kakavi me një pasaport biometrike të falsifikuar në emrin Lulzim Murataj më 28 nëntor 2013. Dhe kishte disa hyrje e dalje nga e njëjta pikë kalimi. Hyrja e fundit e tij ishte në 16 nëntor 2013. E kjo kohë përkohon edhe me shndërrimin e Dritan Recepit në super bosin e krimit. Në qershor të një viti më pas, Interpoli njoftoi arrestimin e tij në Ekuador. Aso kohë 34 vjeç ai ra në pranga gjatë një operacioni me emrin e koduar Balance, në të cilin u sekuestruan rreth 278 kg kokainë që po trafikohej nga një numër shtetësish shqiptar dhe të huaj. Nga verifikimet e bëra nga Departamenti i Krimit të Organizuar në sistemin TIMSS, rezultoi se ky shtetës, i identifikuar me emrin Lulzim Murataj, ishte personi i shpallur në kërkim ndërkombëtar, Dritan ose Gramoz Recepi, apo Dioniso Paulus, i arrestuar tani në Ekuador. Arrestimi në Ekuador nuk e pengoi Dritan Recepi në aktivitetin e tij kriminal, pasi dyshohet se nga burgu, ai drejtonte aktivitetin e rrjetit ku bënte pjesë në disa shtete. Në vitin 2016, Recepi u përgjua nga autoritetet italiane teksa fliste me një shpërndarës droge që kërkonte që ata të krijonin markën e tyre në këtë aktivitet. Nga burgu ai propozoi emrin Bello. E më pas, aktiviteti kriminal i tyre u njoh me emrin Kompania Bello, duke zënë gjithnjë më shumë vend në qarkullimin ndërkombëtar të drogës nga vendet e origjinës drejt Bashkimit Evropian. Kompania Bello, sipas raporteve, ka formën e një federate ndërkombëtare dhe përbëhet krejtësisht nga organizata kriminale shqiptare me bazë në Evropë, kapo i të cilave është Recepi. Ishte ai që siguronte drogën dhe gjithmonë po ai që merrej me llogarit, asnjë ndërmjetës mes Tiranës dhe Kuitos. Për herë të parë në historinë narkosat shqiptar nuk duhet u drejtoheshin tani përfaqësuesve në Evropë të karteleve amerikano-jugore, as mafias italiane. Ishin vetë ata që menaxhonin trafikun nga fillimi deri në fund. Droga dërgoi me anije në Evropë, ku hynte përmes porteve të Antwerpit dhe Rotterdamit. Para të pastrohen përmes një sistemi kinez, antarët komunikojnë me shërbime të kriptuara dhe shpesh takohen për të gjetur metoda të reja transporti, përshmangjen e hetimeve dhe riciklimin e parave.
E të gjitha këto bëheshin të mundura vetëm me ndihmën e korrupsionit, fenomen që Recepi dhe trafikantët e tjerë shqiptar e njihnin mirë. Të korruptuar ishin një seri zyrtarësh, duke filluar nga gardianët e burgut të Kuitës e drejt tek personeli i porteve ku ngarkesat e drogës niseshin apo mbrinin. Gjatë gjithë kohës së qëndrimit në burgun e sigurisë së lartë në Ekuador, Recepi ka mbajtur telefon në qeli, ku besohet se prej aty porositjet e drejtoi trafikimin e 283 kg kokainë nga porti i Guayaquilit në Ekuador për në portin e Portsmouthit në Angli. Kjo sesi droge u grabit nga një kontejner me banane në Angli dhe kjo ngjarje dyshohet se u bë shkak për rëmbimin e Jan Prengës, babai i tre fëmijëve, me urdhër të Recepit në 17 janar 2020 në Kamës. 5 ditë pas pengmarjes në Tiranë, disa bisedat të përgjuara nga burgu ku ndodhej Recepi e ekspozuan atë në komunikim me vëllain e Jan Prengës në Angli, ku thuaj se njerëzve të trafikantit në Angli ishin kthyer 106 kg kokainë dhe 700.000 pound, pjesë e ngarkesës së drogës së grabitur në Portsmouth. Gjurmët e fundit e Jan Prengës u ban në një kompleks në Shijak, ku besohet se është keq trajtuar, ndërsa trupi i tij nuk u gjet asnjëherë. Në vitin 2021, Ekuadori liroi dritanin Recepin nga burgu me kusht që të mos dalë nga vendi, por shumë shpejt ai humbi gjurmët sërish dhe nuk u gjet më nga policia, deri pak ditë më parë. Por le të qëndrojmë pak më gjatë në Ekuador. Vetë mediat ekuadoriane i kanë kushtuar bosit shqiptar të kokainës shkrime pa fund. Ato madje i kanë lidhur emrin e tij edhe me majat e politikës në vend. Sipas El Universo, Recepi u zhduk nga radari i autoriteteve ekuadoriane në fillim të 2022-shit, kur ai nuk po plotësonte më masat e urdhëruara nga gjykatësi Diego Poma, që kishte miratuar kërkesën e tij për lirim të parakoshëm për motive shëndetësore. Në vend të qëndrimit në burg, Recepi ishte urdhëruar të përdorte një byzylyk elektronik. Ai duhej të paraqitej në mënyrë periodike tek autoritetet dhe e kishte të ndaluar të largohej nga vendi. Lirimi i parakohshëm, sipas mediave ekuadoriane, nuk kishte marrë madje parasysh fare kërkesat e bëra nga Italia dhe Shqipëria për ekstradim. Në fillim të 2023-shit, audio dhe informacione të zbuluara nga media digjitale La Posta, në kuadër të një dokumentari të titulluar Padrinoja i Madh, e vendosën dritanin Recepin sërish në vëmendje. Raporte nga operacioni Leon de Troja, mes të tjerash, tregonin se Recepi kishte patur një marrëdhënie biznesi me Ruben Ceres. Ky i fundit u gjeti vrarë më herët këtë vit dhe ishte një bashkëpunëtor i ngushtë i Danilo Carreras, kunati i presidentit Guillermo Lasso. Carreras ishte po ashtu edhe një financues i madh i fushatës presidenciale të Lassos. Bashkë me Ceres, dritanë Recepi kishte themeluar të paktën 13 kompani, pjesa më e madhe e tyre të lidhura me ndërtimin dhe me pronat e paluajtshme. Mbikëqyrja e policisë çoi në zbulimin e shumë takimeve mes Ceres dhe Recepit, si edhe individëve që besohet se ishin pjesë e mafias shqiptare. Zbulimi i bizneseve mes Ceres, Recepit dhe pjesëtarëve të tjerë të mafias shqiptare dërgoi vëmendje jo vetëm pse ishin biznese që në dukje kishin të bënin me krijimin e kompanive fasada për transportin e drogës nga Ekuadori në Evropë dhe pastrimin e parave, por edhe për shkak të afërsisë së Ceres me kunatin e presidentit Lasso. Raportet e policisë tregojnë se karteli i udhëhequr nga Recepi transportonte ngarkesa miliona dollarësh droge nga vendet e Amerikës së Jugut drejt Evropës dhe besohet se aktiviteti nuk ka ndaluar në asnjë moment as kur ai ishte në burg. Si Ceres, ashtu edhe Carreras, por edhe zyrtar të tjerë publik, ish zyrtar publik, biznesmen dhe ndërmjetës, u vendosën në nënhetim nga zyra e prokurorit ekuadorian në 10 janar të këtij viti si pjesë e një rrjeti korrupsioni
në kompanitë publike në sektorin e energjisë. Karrierës u hetua për ndikim në emërimin dhe ndryshimin e pozicioneve të larta në kompanitë publike dhe në sektorit të naftës dhe energjisë. Në fund të shkurtit, zyra e prokurorit raportoi për kërkesën që ishte bërë një gjykatësi në njësinë gjyqësore të Mantas për të rihapur rastin e paraqitur nga një prokuror nga Manabi, i cili po hetonte një rrjet trafiku të substancave të ndaluara ku shfaqeshin sërish emrat e Qerres, Karreras dhe pjesëtarëve të mafias shqiptare. Sipas raportit, ishin zbuluar elemente të reja. Ruben Qerres ishte në kërkim në këtë kohë, por pak muaj më vonë, në fund të marsit, ajo gjeti vrarë në një shtëpi në Punta Blanca. Ndërkohë në gusht, ndërsa Ekuadori ishte në kulmin e fushatës elektorale për zgjedhjet e afërta presidenciale, u vra kandidati për president Fernando Villavicencio. Ky ishte kulmi një spirale e dhunë të paprecedent të grupeve kriminale në Ekuador, që kanë përfituar nga roli i vendit në tregtinë e kokainës në shkallë botërore. Villavicencio ishte një ish gazetar, aktivist dhe antar i Asamblesë Kombëtare, kritik i zëshëm i krimit organizuar dhe korrupsionit, diçka që ai tha se i kishte vënë përballë kërcënimeve me vdekje nga kriminalët. Madje në një prej intervistave të tij, ai kishte folur edhe për mafian shqiptare. Sot Ekuadori kontrollohet nga Jalisco Nueva Generacion, karteli Sinaloa, grupe kriminale nga Meksika dhe nga mafia shqiptare, tha Villavicencio. E pati disa media ekuadoriane që edhe në këtë pikë përmendën emrin e dritanë Recepit. Është arrestuar Escobari i Shqipërisë. Me këtë titull, shtypi italian raportoi arrestimin e liderit të kompanisë Bello në Turqi. Ndërsa Interpoli, organizata ndërkombëtare e policisë kriminale, përdori frazën "arrestim i rëndësishëm" në mesazhin e saj në Twitter, ku edhe raportohej ngjarja. Sipas Interpolit, kompania Bello ka një model unik organizimi dhe të bërjes së biznesit dhe konsiderohet si një prej grupeve më të njohura mes atyre të krimit të organizuar të angazhuar në trafikun e drogës në Evropë vitet e fundit. Europol thot ndërkohë për kompaninë Bello. Për vite të tëra, importuesit ndërkombëtar të kokainës kanë vepruar të ndarë nga shitësit e mëdhenj dhe bandat që e shpërndajnë drogën në përrrugë. Në këtë rast, rrjeti shqipfolës e ka përmbysur këtë model dhe ka marrë kontrollin e të gjithë zinxhirit, duke filluar që nga nisja e ngarkesave të mëdha direkt nga Amerika e Jugut e deri tek shpërndarja në Evropë. Sipas hetuesve, arsyeja që Recepi shkoi në Ekuador nuk ishte vetëm të fshihej, por edhe të krijonte lidhje për biznesin. Pretendohet se organizata sillte drogën nga Amerika e Jugut në portet e Rotterdamit në Hollandë dhe të Antwerpit në Belgjikë, me anije dhe e shpërndante ato më pas në Evropë që andej. Pretendohet se droga kryesisht fshihej mes kutive me banane. Një raport mbi aktivitetin e antimafias italiane që u prezantua edhe në parlament nga Ministria e Brendshme në fund të 2020-s mbante këto informacione për kompaninë Bello. Urdhra ndalimi janë dhënë për 30 pjesëtar të 4 grupeve që janë përbërës të kartelit shqiptar kompania Bello dhe që importojnë kokainë dhe marijuanë në Itali. Organizatat kriminale shqiptare që kanë baza operacionale në Toskana, Piemonte, Lazio, Liguria dhe Veneto posjellin kokainë përmes shqiptarëve që operojnë në Hollandë dhe në Gjermani dhe kanë lidhje me organizatat narkotike ekuadoriane. Sipas hetuesve, nuk ka një model organizimi në formë piramide në këtë grup. Rjetet të ndryshme punojnë në koordinim brenda organizatës. Ekspertët italianë nënvizojnë se kjo parandalon që organizata të pësoj kolaps të plot nëse lideri i saj kapet. Ekspertët sqarojnë edhe se grupi diti shfrytëzoi më së miri lidhjet e tij brenda diasporës shqipfolëse në Evropë. Në raportin e Europolit nënvizohet se organizata përdor një sistem alternativ të transferimit të parave të quajtur Feiqian, ose që njihet ndryshe edhe si para fluturuese, me origjinë nga Kina, për të pastruar paratë e fituara nga trafiku. Sipas këtij sistemi, një person depoziton një sasi të caktuar parash tek një agjent ndërmjetës në një vend dhe një agjenci në një vend tjetër, me të cilën kanë bërë marrëveshje,
i paguan të njëjtën sasi parash blerësit. Në këtë mënyrë, gjurmimi i transfertave të parave bëhet i vështirë. Autoritetet italiane nisën një hetim të plot kundër kompanisë Bello në 2015-ën, aktivitetet kriminale të së cilës Europoli cilësonte të sofistikuara. Incidenti që çoi në nisjen e një hetimi ishte një zënk në rrugë në Firenze. Sipas raporteve të shtypit italian, një grup shqiptarësh u përfshin në një përleshje të dhunshme dhe fillimisht u tha se kishin lidhje me prostitucionin. Në një fazë më të vonë të hetimit u kuptua se ata ishin të përfshirë në një rrjet të madh të trafikut të drogës. Ekzaminimi i telefonit celular të një prej të dyshuarve në Firenze zbuloi se ai përdorte një aplikacion mesazhesh në BlackBerry për të kryer aktivitetet e palikshme të organizatës. Struktura dhe përmasat e organizatës nisën të bëheshin më të qarta pas monitorimit të mesazheve të koduara të dërguara nga trafikantët përmes platformave Sky, ECC dhe EncroChat. Hetimi u hoq nga zyra e prokurorit të Firenzës dhe policia italiane bashkëpunoi edhe me vende të tjera. Sipas zyrës së prokurorit, kompania Bello ishte bërë pika më e lartë e referencës dhe më e padiskutueshmja për organizatat shqiptare të specializuara në trafikun e drogës në Evropë. Sipas ekzaminimeve të bëra nga policia të mjeteve elektronike të dyshuarve, bosi i padiskutueshëm i organizatës rezultoi të ishte Dritan Recepi. Këto hetime zbuluan se Recepi përdorte sisteme të avancuara komunikimi, kontaktonte me trafikantët e drogës në Amerikën e Jugut, organizonte dërgesat e drogës, jepte instruksione për celulat shpërndarse në shumë vende anëtare të BE-s dhe transferonte fitimet e aktiviteteve kriminale në investimet tek partnerët e tij në Shqipëri, Itali dhe Holland. Hetimet treguan se ai monitoronte përdorimin e sasive të stërmëdha të parave të palikshme, duke dhënë instruksione për konvertimin e tyre. Pas 5 vitesh punë, një operacion ndërkombëtar u krye kundër kompanisë Bello më 15 shtator 2020. Operacioni u menaxhua nga një sallë përbashkët operacionale në zyrat e Europolit. Si pjesë e operacionit në të cilën morën pjesë qindra policë, shumë persona u arrestuan në Itali, Holland, Gjermani, Greqi, Rumani, Hungari, Spanjë, Shqipëri dhe Emiratet e Bashkuara Arabe. E ndërkohë Recepi ishte në Burg në Ekuador. Sidoqoftë, operacioni i madh i policisë nuk i dha fund aktiviteteve të grupit. Në deklaratën e tyre për operacionin në 2020-ën, autoritetet italiane thanë: në një hetim të kryer në Firenze në bashkëpunim ndërkombëtar u pikas dinamik kriminale e degëve të organizatës në Itali, por dhe në Holland, Ekuador, Austri, Zvicër, Francë, Norvegji, Turqi, Gjermani dhe Belgjik. Me fjalë të tjera, pretendoi se organizata kishte lidhje edhe në Turqi. Në deklaratën e saj të 10 nëntorit, kur u njoftua se Recepi ishte arrestuar në Stamboll, Ministria e Brendshme turke nënvizoi se vendodhja e liderit të kartelit ishte zbuluar si rezultat i ndarjes së të dhënave të inteligjencës me policinë italiane. Në deklaratë thuaj se Recepi kishte hyrë në Turqi me pasaport kolumbiane me një emër tjetër dhe ishte kapur në kuadër të operacionit kartel në Belik du Zou. Tani hetuesit po përpiqen të kuptojnë pse Recepi ndodhej në Turqi. Veç të tjerash, deri më tani, kompania Bello ka qenë më shumë aktive në Evropën perëndimore. Por vitet e fundit autoritetet në vendet e Beneluxit kanë reaguar ashpër ndaj këtij fakti. Portet e Rotterdamit dhe Antwerpit janë bërë shumë popullor, edhe të gjitha operacionet dhe hetimet janë të përqendruara në këto dy porte. Pra ekziston mundësia që rritja e interesit tek këto porte të ketë krijuar një nevojë për zhvendosje. Dhe kohët e fundit është parë në fakt një rritje e operacioneve në porte që variojnë nga Slovenia deri në Selanik e më pas edhe në Detin e Zi. Turqia është një vend shumë i madh. Ajo ka porte në Mesdhe dhe në Detin e Zi. Lufta e Ukrainës ka prekur edhe rrjedhën e opiumit përmes Azisë Qendrore dhe Kaukazit Jugor. Ndaj gjeografikisht, Turqia mund të jetë një zgjidhje e mirë për trafikantët e drogës përballë asaj që po ndodh në politikën globale.
Nëse Recepi ka shkuar në Turqi, kjo do të thotë se ka një rjet atje, tek i cili ai ka besim, i cili ai mendonte se do ta mbronte. Nuk ka mundësi që ky person të ketë shkuar në Turqi pa e ditur se çfarë do të bëjë atje, sepse ai është një njeri i rëndësishëm në botën e krimit. Tani pritet ekstradimi i dritanë Recepit. Nuk është thënë se ku, në Shqipëri apo në Itali. Ndërsa koha do të tregojë nëse arrestimi i tij do të çojë edhe në kolapsin e kompanisë Bello.